ma tem që ne posedon ushtria atje, stërvitën afër bazave ushtarake ose poligonave ushtarake. Ishte mungesë dështim paralelsoj në faktorizimin e çështjes në anale ndërkombëtare, në ato që kanë edhe fuqi vendosëse, prezantimi medial i ngjarjes për konsum brendshëm dhe për fuqizim të përqasjes e perceptimit qytetarëve në raport me punën e angazhimin e qeverisë edhe të mekanizmat sigurisë, për brenda Kosovës ka qenë mirë, mirë po në aspektin ndërkombëtar, nuk është që arriti me u materializu kjo situatë. Keni parasysh në qoftë se, të përfundoj të lutem, për në qoftë se, kemi momentin ku kjo çështje nuk po bëhet as penges pas faktor ndryshimi çështjes së dialogut që është thelbësor për procesin, atëre diçka nuk është mirë këto, për faktin që në qoftë se kërkohet prap vazhdimi dialogut, ndërsa qeveria Kosovës se ka vetë shpjegimin që duam, gjithsesi se dialogu është alternativa e pa alternativ, mirë po nuk arritën ta materializojnë që situata tjetë shtytse drejt lëvizjes së jetësimit dhe të marrëveshjes, po dhe të përmbylljes ose të normalizimit raporte mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe zotëri Maloku, ku është problemi? Domethënë, po përmendim këtë mos mundësi për të paraqit ndërkombëtarisht, domethënë nëpërmjet kanaleve ndërkombëtare, diplomacia apo funksionon apo nuk po funksionon. Kjo e Kosovës që një sulm i tillë të ndodhë në një shtet tjetër, situata mund të ishte krejt ndryshe. Domethënë, çka po ndodh? Pse jemi në këtë situatë? Është për faktin se Kosova është edhe më tutje nën masa ndëshkuese të vendosura prej Bashkimit Evropian, apo ku është dështimi? Masat ndëshkuese gjithsesi se kanë ndihmuar fuqishëm izolimin ndërkombëtar të Kosovës. Nuk po i fusim këto pjesëmarrjen për konferenca ose samite ngjashme që janë në formë tjetër, ose edhe takimet krejtësisht sporadike bilaterale të vizitave të huajve në vend. Mirë po është e dhëmshme që situata në Banjsk, Serbia arrin të manovrojë, krijoj tema të reja, keni parasysh në qoftë edhe kjo temë edhe Parlamenti Evropian, po dhe Bashkimi Evropian nuk arriti për shkakun të thotë se, më fal, në qoftë se Serbia thotë se armatimi është blerë në Tuzla të Bosnjë-Hercegovinës, atëherë kemi përfshirje edhe një hapësirë shtetënore në cilën faktori ndërkombëtar ka një peshë. Dhe kjo është një taktikizim i çuditshëm që kaloi pavrejtshëm, dhe kur them pavrejshëm aludoj jo nga ana jonë, por nga ana atyre që kanë mundësi vendosëse, dhe të kalojë kjo. Edhe pjesa tjetër e angazhimit. Këtë situatë, Serbia arriti të angazhoj prap fuqineve diplomatike dhe të mos, dhe si me thonë, po përdojrë këshpje, dele pa lagur nga gjithë kjo ngjarje. Ndërsa, Kosova vetë knaqej me prezentimin që arsenali që është prezentu ka qenë arsenal krejtësisht luftarak, po pavarësisht se ndoshta nuk është folë shumë për kalibrin, për fuqinë, për gjithë ato armatime që do duhin ndoshta të flisnin njerëzit që i njohin mirë, mirë po armatimi si sasi ka qenë ekstremisht i madh. Dhe të kaluat kjo fazë. 5 milionë euro ishte, po. Po flasim vetëm për fuqinë e tyre. Po, e kuptoj. Çka mund me bë dëm? Taj pjesa financiare, kjo është veç pjesë tjetër. Mirë po, konsideroj që diplomacia e Kosovës përveç masave nuk po arrin ta gjej veten në analin ndërkombëtar për të fuqizuar dhe për të ngre kauzat e veta me cilat ka të drejtën. Binat krim fund po dojmë e prek një çështje, një zhvillim të rëndësishëm që ndodhë të shtunën ku pritë që 5 emisarët të përfshirë ato të Bashkimit Evropian, Shtetëve Bashkuara të Amerikës, Francës, Italisë dhe Gjermanisë, të jenë Kosovë dhe Serbisa e përket procesit dialogut. Është paralemruar që do të ketë një dinamik, shtytje tre. Cilat janë pritjet tuaja nga kjo? Qeveria e vendit është parë në situatë jashtëzakonisht sfiduese, për faktin që nga jo që po shohim deri tani, nuk po arrin ende të artikuloj. Në qoftë se thuhet se neve duam dialog, po dialogun